Mëngjesin e së premtes së 20 majit të 2022-s. Fikri e Nushi për collit të shoqin për në punë si çdo ditë tjetër. Pa kaluar as gjysma e ditës, ajo mori një telefonat jo shumë të zakonshme për të. Një telefonat të cilën ajo do të donte të mos e kishte marrë kur. Kjo pasi të shoqin të cilin e kishte përcjell në mëngjes, shëndosh e mirë, po e dërgonin me urgjencë për në qendrën klinike universitare në Prishtinë. Burri i saj kishte pasur një aksident të rënd komunikacioni, gjersa ishte duke kryer punën e tij si punëtor shëndetësor i IKSHPK-s në Pej. Si zakonisht Iliri ishte në teren bashkë me kolegun e tij, kur makina që po i vinte nga para humbi kontrollin për shkak të shpejtësisë së madhe dhe goditi veturën nga ana e pasagjerit, ku edhe ishte ulur Iliri. Në një rrëfim për Kiksin, 62 vjeçari thotë se mban mend vetëm momentet pak para se të goditej nga vetura. Ai thotë se kishte dëgjuar një zhurmë që po vinte drejt tyre, dhe më pas ai u zgjua në spital dhe pa që e kishte të pamundur që të lëviste. Unë ndiva me vesh një shurim shumë të madhe, po nuk dita që është, pa i shkon ke një kërë të i vëzli të kush. Veç ka këmë ndimo, vetëm kur në ka i ka një kërë, unë e mod që të gjithë nuk di. Vetëm kur doli nga koma, Iliri kuptoi se çfarë kishte ndodhur. Ai kishte marrë lëndime në kokë, krah, bosht kurrizor e këmbë. E të gjitha këto dhimbje i kujtohen si sot që nuk po e linin as të merrte frymë. Ju më konë në gjenje shumë të keqe. Shumë, unë më konë rast ortopedik, po kom pas edhe lëndime në gjokëshe, veshke, gjithka. Ka vytë me marrë pjesë edhe internisti, urologi, neurokirurgi, se kom pas edhe korizin e thyme. Dy vjet pas aksidentit, Fikria e konsideron mrekulli të Zotit, faktin që i shoqi i mbijetoi atij aksidenti. E që nga ajo ditë ajo nuk u largua as një moment nga Iliri, nga se tashmë ai ka nevojë më shumë se kur për të. Veç me mi thonë vetes, Zoti boni mrekulli që i ka pështu se ka pas një pamje të meshme. Si pas familjarëve e mjekëve, 62 vjeçari i kishtë shpëtuar vdekjes për një fije peri. Mirë po as kjo gjendje nuk mjaftoi që ta bindte atë që shkaktoi aksidentin, që të vinte në spital dhe të përballej me dëmin që kishte shkaktuar pa kujdesia e tij. Iliri nuk e ka takuar kur atë që e la në karrocë, pasi në spital kishte shkuar vetëm jati i tij. Ai që më ka aksidentu nuk po ardhë kur, ai djoj, po baba vetë i ka ardhë, në ka ardhë në spital, në disa e ardhë, që më ka po në gjenje shumë të keqe këtë, po si e ka marrë vesh që, ka marrë vesh për miku të keqe që gjenja e me se nësorë dhe më thonë, u stabilizu dhe më thonë, në shlerë për fundimit, u të rekë. Operimin e parë ma ka pagu. Pasi mori pak forcë, Iliri u detyrua t'i nështrohe një operacioni, por shpresat e familjarve se ai do të ngrihej në këmbë nuk u realizuan. Bas shkallu në 6 muaj ditë, jo që i kom jep dhe që ka vete zara dhe që ka veç, në më konë të vete që këmë qumë në gjithë këtë i kom po jashtë me protezët dhe me kretë. Para 2 muje, pra po ata problem, pra intervenu, intervenim i konë shumë i gjatë, kam boj intervenim këtë komën e majtë, në kra, edhe mi ka në këdo pjeshtë. O, është edhe kukave që apedi une për me intervenu, për me shtu. Por as gjithë këto intervenime mjekësore nuk mjaftuan që Ilirin ta ktheni në këmbë. Mes normali nuk muj, po ndimin e bashkëshortës normali me më qitë në këllicë. Sanit elementore duhet të që në këllicë në dhe. Dhimbjet të më dha që po e përndjekin 62 vjeqarin tashe 2 vjetë, a i mundohet të mbaj të fshehura nga familjarët e ti. Kjo pasi që si që ka rëfyër a i për Kiksin, gjdo ofshame ti do të lëndonte edhe më shumë fëmijët e gruan. Për shisha që s'kise që me bu. Me njës me kajtë nuk është rëki. Koma, me njës me piskot, veç që i traumatizme në familjen e krejtë, kështu i këmë bëjtë këtë në shpirë të emin, dhe këmë bëjtë dhe imë shumë të noja, ku nuk këmë të regu.
Aksidenti i majit të 2022-tës ndryshoi gjithë rrjedhën e jetës së Ilirit dhe të komplet familjes Nushi. Nga një person shumë aktiv i cili mbante dy punë, lëndimet e shëndrua në një person të cilit i duhet asistencë edhe për lëvizjen më të vogël. Unë jam kënë shumë i leveshëm, unë me nda javesh, veç më punë që përën isha këtë regionet e vetë, i përmë ndërë rafshë duke gjinjit i këmë poshë. Ditën ja kemi fillu, kjo ka fillu në spital ditën, e ka kry një orar diko rreth orës 2-3, ka ardhë pak ka pushu, kemi vazhdu, dytë kemi dalë, edhe jemi ardhë diko rreth orës 10 ose 11 mbrëmje në banesë, dhe me thonë të në kohën jemi konë të aktivizum. E kemi pas, ajo është o konë për ne dita ma e mirë, pëse kemi punu, kemi mujtë me punu. Ta është gjithë shka ka ndryshu se fillon një ditë ku fillon terapia aktin me nxez, veç sa pak mundem me karocë me dollë këto diku ofër, edhe vazhdo në kjo në gjumë me terapi. Një ndryshim që alokundi themelet e kujtimeve 20 vjeqare familjes Nushi, ishte detyrimi për të ndëruar vend banim. Duke qenë se banesa ku jetuan për më shumë se 2 dekada nuk ishte ashensor, ata u detyruan të linin një vend plot kujtime për të ardhë në një banes ku ashensori mundëson Ilirit të paktën lëvizjen me karotë. Po mjeku në thot që Iliri nuk u zonë më shkove asë një lëvizjen me pasë. U pajtu më dhe më ato edhe vendosëm që në atë ku edhe ndryshim vend banimit me bu. Po, aty ku kemi banu katin e tretë, ku ka qenë ndërtes pa lift. Ti ka vyt lifti, shumë e fështirë o konë, shumë e fështirë. Kemi jetu diku 20 vite. Dhe më tonë ajo o konë vend banim që e kemi dashtë shumë edhe halo e kemi kështu kujtim. Po, gjithka na ka imponu kjo aksidenti. Aksidenti që la pa pun Ilirin, mbyllja e biznesit, shumat e mëdha të parave për operacionet dhe terapitë shtrenjta që ai merr në bazat ditore, shkaktuan dëme të mëdha në ekonominë e familjes Nushi. Në bazë më trebali më konë shumë mirë, apo ku thënë, e të shpeqeki që ato se për momentin po duhet shumë terapi. Më të shpanë shaktu një terapi një vjeqare. Më thonë menda, javës duhet dyherë me marë infuzionin me një ampullë speciale. Aja ampullë nuk o këtu duhet për jashtin në profit. Në më thonë dyherë një javë, pi vjen gati të terë në terë në mujë në marë. Aja po kushtan, dhe që aja kushtan 1.000 euro. Plus terapi këto që i kam, gati 4 tableta në DPP. Edhe këto po kushtojnë, o kushtan, rroga 7-nore, po di i sfarë jo. Më thonë nga të 70% kam edhe në kredi. Për Kiksin, a ju shpresë se ndim nuk mori as njëherë as nga shteti, ani pse aksidenti i ti ndodhi në orarin e ti të punës, duke u thuar për në teren.